Vazhdojmë tani me pregatitjen. Pranvarësisht për sa persona do gatuani, aq mish të keni nevoj. Unë do gatuaj për 4 persona. Dhe këtu kam bërë gati 800 gram mish viçi në fileta. Ju mund ta bëni në çfarëdo forme që dëshironi, por unë do e bëj kështu, në copa të holla dhe të gjata. Do e pres për mishin njëherë kështu, në të njëjtën mënyrë. Është mirë që mishi të jetë i viçit, kështu do pregatitet më shpejt kjo recetë, por nëse e bëni me mish të lopës, atëherë do ju merr pak më shumë kohë gjatë zierjes dhe pregatitjes. Tani do na nevojitet një qep. Qepën unë do e bëj kështu në copëza më të mëdha, nëse doni mund ta bëni edhe në rende, por për këtë recetë duhet që të copat e qepës të janë kështu të prera më të mëdha që të dallohen më mirë. Në një tigan kam shtuar 75 gram gjalp, mund të shtoni margarin, apo nëse keni dëshirë, mund të bëni edhe me vaj. Tani shkojmë dhe e vendojmë bizjar. Tani mbi gjalpin e shkrir, të parën, do e hedhim qepën. Do e fërgojmë qepën për 2-3 minuta njëherë. Tani që qepa është zbukur pak, dhe e shtoj edhe mishin. Dhe përsi e një herë, që i tërë mishi të përzihet me gjalpin dhe qepën. Dhe dhe japim kohë për 10 minuta që mishi të fërgohet mirë. Do presim për mishin që të fërgohet mirë dhe të skuqet mirë nga të dy anët. Tani që mishi është fërguar mjaftueshëm, do vazhdoj që brenda të shtoj përbërësit e tjerë. Një luk të çaj me kryp. Një luk e gjysë të çaj, piper të kuq. Vazhdoj me përzien njëherë. Tani do shtoj edhe një luk çajit për bërje taco për mysh. Si pra duket, kjo taco i jep në vërtet shumë aromë të këmshme të gjitha mishrave. Brenda përbën hudër, chili dhe oregano. Tani në gjellë gjithashtu do shtoj edhe një spec të kuq, të cilin e kanë prerë kështu në lenta më të gjata, një sikur edhe mishin. Dhe fërgojmë mishin edhe specat bashk edhe për 2-3 minuta tjera, për para se ta hedhim edhe ujin. Tani do vazhdoj që ta shtoj edhe ujin. Uj në total do hedh 400 ml. Uj e shtiftoft akull, aq është mjaftueshëm për këtë mish që kam vënduar unë që të zihet. Tani do e lënë temperaturë mesatare që të zihen për 30 minuta. Besoj se do jetë i zier deri atëherë. Dhe në fund do e shtojmë edhe salcën, për mos u largoni. Ndërkohë që mishi do zihet, ne do vazhdojmë që ta pregatisim edhe bulgurin. Vazhdojmë tani me pregatitjen e bulgurit. Në një tigan në zjarr mesatar kam hedhur 2 luk gjelle, vaj ulliri, mund të shtoni çfarëdo lloj vaj që dëshironi, ose mund të hedhni përsëri margarinë ose gjalp. Por unë bulgurin e kam shumë qef me vaj ulliri. Do presim për vajin që të nxehet pak. Bulgur, unë do përdor një gotë 200 ml-she të ujit. Kjo është mjaftueshëm për 4 persona. Tani që vaji është nxehur, në vaj do hedh një luk gjelle, salcë, domatesh. Do e përzihem njëherë salcën me vajin që të bëhem bashk. Tani në tigan do e hedh edhe bulgurin. Do e fërgojmë për 1-2 minuta
Një duhet shumë se mund të na digjet dhe përzije derisa të bëhet bashkë me tërë salcën. Bëhet edhe kryp, kryp dashtoj, vetëm një lukë të qajt. Të në dashtoj edhe disa qep të reja. Këta me të vërtet dhe teksojnë edhe më shumë shijen e bulgurit. Tani do shtojmë ujin. Për një gotë të ujit bulgur, do hedhim një gotë e gjys të ujit me uj. Pra duhet që ta matni në të njëjtën gotë, ku e keni matë edhe bulgurin. Ujin do e hedh tëftoft. Gotë e gjys. Bulguri zihet shumë shpejt. Për 5 minuta është gati, vetëm do presim sa të thith tër ujin që i kemi hedhur. Temperaturën do e ndalë edhe pak, do e lë gati në më të ullëtën. Do e japë kështu kohë për 10 minuta që të rinë kështu në temperaturë të ullët dhe të bëhet pilaf nga bulguri. Po e shifni pra se sa shpejt që u bë pilafi nga bulguri, në çdo rast do e lë kështu që të qëndron edhe për 3-4 minuta tjera. Temperaturën e kam në më të ullëtën, pas 3-4 minutave do e ndalë krejt dhe do e largën nga zjarit. Do presim për mishin që të zihet. Bulguri është zier tërësisht dhe me kam dalur zjarin, është gati. Po e presim vetëm edhe mishin që të zihet, që të shtojmë edhe salcën. Mishi tani është zier mjaftueshëm, tani është momenti kur do ja hedhim edhe salcën. Për salcën e mishit, do na nevojitet një lukë gjelle, një sheste, ose gustin, unë po përdor një sheste të misrit, qofse mund të gjeni, qofse nuk mund të gjeni, bën edhe me një sheste të thjesht. Tani të një sheste, do hedh 150 ml ujë. Pra këtu kam bërë gati 150 ml ujë të ftoft. Të e tret me një sheste në bashkë. Dhe përzije i mirë, që mos të mbetem brenda trupa. Tani për zierjen e një shestes, do e hedhim të mishi. Pra me të vërtet, aromën e ka njëjtë si ato në për restaurante. Pra është aq e thjeshtë dhe e lehtë për përgatitjen e këtë salce. Do presim vetëm për 1-2 minuta sa të trashet salca dhe do e largojnë nga zjarri dhe darkën ose drekën e kemi gati. Darka është gati.